Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se pret që presioni më i madh për çështjen e Kosovës t'i bëhet Serbisë në janar dhe në shkurt. Në një intervistë për TV Prva, Vučić ka thënë se ajo është periudha kur fushata e zgjedhjeve parlamentare në Bashkimin Evropian do të jetë në kulm. Ata mendojnë se do të fitojnë ndonjë votë shqiptare, apo kuda di se çfarë, pasi ata janë të gjithë njerëz që nuk mbështesin vetëm Kosovën e pavarur, por dhe janë lobistë të dalluar shqiptar. Njerëzit në Serbi duhet ta ndinë se ata që kritikojnë qeverinë në Beograd janë lobistë të shquar shqiptar, tha Vučić, duke përmendur dhe raportuesin për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon. Ai tha se përgjigje e tij për zyrtarët evropian mbetet e njëjtë dhe s'mund të interpretohet në mënyrë tjetër, por dhe ka theksuar se interesi Serbisë është Ballkani i hapur.